Me iniciativën e gazetarit të marrin mema në Surrel të Tiranës është ngritur memorial që përkujton grupet e para të cilët u servitën ushtarakisht me synimin për çliruar Kosovën. Këto grupe u përgatitën 33 vjet më parë nga ushtaraket e ushtrisë shqiptare ku mes tyre stërvitje morën pjesë edhe Adem Jashari, Sali Çekaj, Zahir Pajaziti, Ilas Kodra, të gjithë heroj të kombit shqiptar. Në ceremoni kanë marrë pjesë personalitete të shumta nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia. Ish presidenti i Republikës së Shqipërisë Alfred Mojsiu e ka cilësuar shumë të rëndësishme këtë iniciativë. To përkujtime e lapidar të ndryshëm martit jo vetëm vlera historike, por ato shërbejnë edhe për edukimin e brezit tonë të ri, në detim të ruajtjes dhe forcimit të ndjenjave patriotike. Të kuptojmë e të dimë se asgjë nuk falet, por gjithçka fitohet. Një shqiponj prej bronzi qëndron në memorialin 5 metrat e lartë, i cili është vendosur pranë raportit ku u zhvillua përgatitja ushtarake 33 vjet më parë. Mua prej kohë kishte lindur dëshira për të realizuar një memorial që të përkujtonte dëshmorët që janë stërvitur në këtë pikë shumë afër Tiranës, pra në zonën e Surrelit, kur shkon për malin e dalit. U desh pastaj kohën e vet që gjithçka të realizohej, dhe tashme kemi të finalizuar dhe unë shpresoj shumë që ky memorial që përkujton dëshmorët, që përkujton një moment kaq të rëndësishëm historik, të kthehet në një vend shumë të rëndësishëm pelegrinazhi. Është një vend ku ne duhet të nderojmë, të respektojmë kujtimin e dëshmorëve. Marrin mema tha se këto grupe ishin të rëndësishme për kombin shqiptar dhe janë heronjt që na përkasin të gjithëve e jo vetëm Kosovës. Janë servitur nga ushtarakët e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë aso kohë, dhe prandaj memorial janë vendosur në një pjesë edhe emrat e ushtarakëve që i kanë stërvitur këto grupe, sepse dhe ata meritojnë një respekt veçantë, i kanë patur një përkushtim veçantë për ta kryer detyrën e tyre. Dhe kur unë kam folur me të gjitha ushtarakët, më ka ardhur mirë sepse ata ruajnë edhe kujtime nga stërvitjet e asaj kohe. Këta njerëz janë, unë e kam vështirë ta përkufizoj, fjalët më rrjedhin nga shpirti, janë për mua vetliria, janë madhështia, janë shpirti, janë gjaku, janë zemra, janë themeli, janë gjithashtu e ardhmja. Tashmë Tirana do të ketë vendin e saj ku do të ndërojë dëshmorët e lirisë Adem Jasharin, Zahir Pajazitin, Sali Çekajn e Ilas Kodrën.